do të jemi në fakt fokusuar tek indeksi rajonali i parlamentit, të hapur janë raportet të cilat në fakt të bëhen publike dhe që me detaje do të na i sjellë drejtori ekzekutiv i lëvizjes së mjaft Aldo Merkoçi. Përshëndetje, mirëserdhë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dalim pak tek indeksi rajonali i parlamentit të hapur, çfarë është? Indeksi rajonal është indeksi rajonal i transparencës dhe qeverisjes së hapur, që në këtë rast specifik është për parlamentin. Quhet qeverisja e hapur, domethënë indeksi më i gjerë është qeverisja e hapur sepse merr përsipër që të monitorojë të gjitha institucionet e të gjitha institucionet shtetërore dhe ne praktikisht e ndajmë shtetin në disa seksione që është ministrit, zyra e kryeministrit, bashkitë, agjencitë ekzekutive, gjyqësori dhe parlamenti. Parlamenti, ku qenë se është kaq i rëndësishëm, e paraqesim gjithmonë vete. Pra ka një raport i cili den vete, se zakonisht grupohen dysha ose treshe, por parlamenti ka një rëndësi shumë të madhe dhe prandaj edhe paraqiten vete. Indeksi ka si qëllim që të masi në vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, pra në të gjitha 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, të masi nivelin e transparencës, nivelin e llogaridhënies, nivelin e integritetit të institucioneve publike të këtyre vendeve. Specifikisht në rastin tonë sigurisht të Shqipërisë, dhe është rasti që ne kemi marrë dhe kemi analizuar ne, po siç kemi bër, siç ka bërë lëvizja mjaft në Shqipëri, kemi edhe 5 organizata tjera që kanë bërë në të njëjtën kohë me të njëjtën metodologji. Specifikisht për parlamentin kemi pas 110 indikatorë, që ndahen në 4 grupe indikatorësh, që janë transparenca, integriteti, efektshmëria dhe aksesueshmëria. Të gjitha këto janë të rëndësishme për të kuptuar në mënyrë sistematike se sa të përgatitura janë institucionet shqiptare, në rastin fjalë parlamenti, për të qenë transparent me publikun, për të qenë i aksesueshëm nga publiku dhe nga të gjithë aktorët e tjerë, për të pasur integritetin që duhet, integriteti vjen duke duke aplikuar politika antikorrupsion brenda për brenda institucionit për të luftuar nepotizmin, pra dhe kështu lloj politikash të tjera. Duke i matur gjithë këto indikator, ne arrim pastaj dhe masim përqindjen si thuaç të transparencës dhe të llogaridhënies së institucionit përkatëse. Në rastin e parlamentit, nga 2017 në 2018, kemi pas një përmirësim. Në fakt, nga gjitha vendet e rajonit, Shqipëria është e vetmja që ka pas një përmirësim për sa i përket komponentit të parlamentit, pra në lidhje me transparencën dhe llogaridhënien. Në 2017 kanë qenë 60%, kurse në 2017 renditi jemi në 74.75%. 75% na vendos të dytët mbas Malizi. E kuptoj. Dhe pastaj me vendet dhe pastaj ndiqemi nga Serbia, Maqedonia, Kosova dhe Bosnjë-Hercegovina në këtë radhë. Ndërkohë, tek performanca, me që jemi tek parlamenti, tek performanca e deputetëve, çfarë keni konstatuar ju? Çfarë ka ndodhur? Ai është raporti i dytë që kemi matur. Ne masim, ajo që bëmë është çdo vit ne masim lëvizja mjaft ka skuadrën brenda saj, ka skuadrën në votoj, e cila bën matjen e performancës së parlamentit shqiptar. Ajo që kemi bërë ne sot, kemi lëshuar bashkë me indeksin rajonal për parlamentin e hapur, kemi lëshuar edhe një raport i cili ka matur 100 ditët e para të performancës së parlamentit shqiptar. Ajo që kemi vënë re, disa nga gjërat klasike që janë të raportit të skuadrës unë votoj, janë për shembull deputetët më aktiv dhe më pasiv. Po se kjo është interesante, ndaj e bëra edhe këtë. Deputetët aktiv, për shembull deputetët aktiv, duke qenë se ne kemi zgjedhje 10 më aktivët dhe janë pothuajse në të njëjtën minutazh, le të themi, kohor. Kështu që po i kemi ndar, nuk i kemi renditur sipas radhës, po i kemi ndar sipas partive. Po. Kështu që 10 më aktivët, po, 10 më aktivët për 100 ditë më parë kanë qenë nga Partia Demokratike, Sali Berisha, Lulzim Basha, Jorida Tabaku, Edmond Spahu, Ervi Saljani, Luciano Boçi. Po. Për Partinë Socialiste është Edi Rama, Taulant Balla dhe Rion Braçe, dhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim Monika Kryemadhe. Këto kanë qenë 10 folësit më... Jo, këto kanë qenë 100 ditë e parë, këto kanë qenë 10 folësit më aktiv në parlamentin, po flasim edhe në seanca dhe në komisione. Po, ata ndërkohë, ato që janë më pasiv dhe... Ndoshta s'kam folur asnjëherë, por që unë kam përshtypjen se vinë nga radhë e biznesit, kryesisht, nga sa dinë. Pasiv, shumë e drejtë, dhe pasiv nuk është tamam fjala që të përshkruante, sepse po flasim të paktën këto 10 që kemi identifikuar ne, janë njerëz që s'kan folur fare. Në 100 ditë parë nuk kanë folur fare as në parlament, as komisionin. Dhe ja? 100 ditë rresht. Për Partinë Demokratike është Izmira Uçinaku, dhe Andon Frokaj. Për Partinë Socialiste janë Anduel Gjindi, Rahman Rahja, Gjetan Gjetani, Jurgis Qyrbja dhe Gjevit Bushaj. Për Partinë Socialiste për Integrim është Agron Qela dhe nga të pavarurit, si që janë të regjistruar në Parlamentin Shqiptar, Elena Gjina dhe Remi Lala.
Po, që është e qartë. Të 10 këta deputet kanë pasur performant zero në për të artikuluar apo për të dhënë një mendim në Parlamentin Shqiptar. Një gjë tjetër që ne kemi vërë re, që kemi monitoruar, po, një gjë tjetër shumë interesante dhe shqetësuese është manipulimi i përzverbaleve të komisioneve parlamentare. Firma? Prezenca? Prezenca fiktive, ne qëmë prezenca fiktive. Kjo ka qenë një shqetësim, fakt, në parlament, mbajmë në kohën e Josefina Topalit, ngrirë si shqetësim, ajo e demaskonte, e bënte publike edhe në salat e parlamentit, gjatë seansave, gjithë të çfarë ka ndodhur, se është interesante. Është problem, ne kemi për shkakun të rendis, kemi pasur gjisej, janë evidentuar 48 komisione, pra jo emra komisionit, po 28 herë që ka ndodhur, dhe në 28 herë janë shtuar me 60 emra deputetësh. Specifikisht, si pas komisioneve, kemi pasur Komisionin për çështje ligjore, administrante publike, drejtat e njeriut në 5 seanca, 18 deputetë shtuar, Komisionin për ekonomi dhe financa në 3 seanca, 3 deputetë shtuar, Komisionin për edukimin dhe mjetet e informimit publik në 2 seanca, 4 deputetë shtuar, Komisioni për politikën e jashtme në 1 seancë 2 deputetë të shtuar, Komisioni për vendimtarinë prodhuese tregtinë dhe mjedisin 8 seanca 25 deputetë të shtuar, Komisioni për çështjet sociale dhe shëndetësinë 2 seanca 7 deputetë të shtuar. Po flasim vetëm për 100 ditët e para të legislativit. Kështu që imagjinojnë që kjo shifër është edhe më e madhe tani që po flasim. Po mos prezenca apo ka kjo është prezenca fiktive e përkthyer në dëm ekonomik. Pa u futa akoma ke rregulloria e parlamentit, në vetëm në dëm ekonomik përkthehet në 120 mijë lekë të reja, që është 1 milion 200 mijë lekë. Dëm ekonomik fiktive, sepse në momentin që ti regjistrohesh, paguhesh dhe me kuotën që paguan deputetët për komisionet parlamentare. Tani, problemi është kjo është vetëm dëm ekonomik, është dëmi më i vogël i mundshëm. Brenda buxhetit parlamentit nuk është ashtu. Por deri sa problemi është për sa kohë që kemi morale, kam me performancë. Jo vetëm morale, jo vetëm morale, por është me standardet që duhet të ketë dhe që kemi planuar dhe që vetë deputetët kanë planuar e kanë votuar dhe rregulloren e parlamentit ku specifikohet që mbledhjet vazhdojë dhe të marri vendime, duhet të ketë minimalisht një kuorum caktuar me ligj. Dhe në shumicën e këtyre rasteve ky kuorum nuk është plotësuar. E kuptoj. Po përsa i përket etikës dhe sjelljes së deputetëve, çfarë konstatimesh kanë dalë nga raporti? Po merrem me deputetët sepse u vetë që fillim që jeta parlamentare është ajo që ndoshta ka vëmendje dhe ka gjetje, ndaj edhe po fokusohemi këtu, kështu që nëse do të ketë edhe çështje të tjera të cilat vlen për të përmendur mund të sjellim. Por ndalemi pak tek etika dhe sjellja e deputetëve. Çfarë keni konstatuar dhe çfarë kanë dhënë raporti? Etika gjithashtu ka pas, do të thënë, ajo që i referohet rregullorës së parlamentit. Etika ka pas disa thyrje, kemi pas kanë përshtypje në seancë plenare kemi pas rreth 6 herë thyrje dhe ndërkohë komisioni që është pjesa më e madhe e thyrjeve çuditërisht se ka qenë kundërta, ka qenë parlamenti, do të thënë seanca plenare ka qenë ajo ku ndodhi më shumë thyrje të etikës. Ndërkohë për këtë legislacion kemi qenë komisioni kanë qenë se kanë qenë shumë intensive, shumë që i paraprim pastaj punën së në parlament. Debatet kanë filluar fillimisht në komision e kanë përshtypjen edhe. Po ke patur ndoshta është në 100 ditët e fundit apo 100 ditët e para? 100 ditët e para. Nuk e di nëse përkon edhe me abandonimin apo jo, largimin ndoshta marrin ose mos marrin pjesë të opozitës. Të opozitës. E vërtetë është kjo, po. Po gjithë e vërtetë është kjo dhe prandaj nuk ka. Se po përpiqesha të kujtoja në fakt që opozita në mënyrë konstante ka patur aksione. Dhe prandaj kanë pasur edhe probleme në 100 ditë të parë, po është edhe tani që ka pra këtë lloj refuzimi ndoshta ndikon edhe. E vërtetë është edhe mungesa e opozitës ka sjellë edhe faktikisht edhe problemin e përzverbaleve të prezencave fiktive në komisione. Po gjithashtu edhe ndoshta pra përkase në komisione dhe jo në parlament, se ka qenë dhe strategji që opozita ka marrë pjesë në komisione dhe nuk ka marrë pjesë. Dhe debatet kanë shkaktuar shpesh herë midis dhe kanë qenë disa deputete ndryshe, mbaj mend Grita Dumën me Astrid me deputetin Abazi, PS-s, Partisë Socialiste. Dhe ka pas disa raste tjera, por në total në komisione. Ja, shumë të kujtosh se sot i kujtojmë dot. Vërtetë të kujtosh gjithë. Po që është bërë, kjo është bërë një problem edhe faktikisht ka qenë, domethënë ka pas pak më shumë stres, le të themi, në të kaluarën për të qenë pak në rregull, sidomos me komisionin se janë edhe të mbyllur edhe tendenca është që mund të debatosh, po jo të
jo të degeneroj debatin në në fjalë që nuk i shkojnë atij. Si matet kjo? Pra çfarë standardi përdoret, pra për të kuptuar këtë lloj përplasje që vjen apo çështjen e etikës? Po çështja e etikës është përshkruar në rregullorin e parlamentit dhe praktikisht ne kemi komisione. Ju vetëm evidentoni, po. Ne evidentojmë praktikisht dhe kemi njerëz që me prezencën e tyre fizike në komisionin parlamentare monitorojnë punën e deputetëve si në seancë ashtu edhe në komisionin parlamentar, duke monitoruar edhe faktin nëse kemi prezencë fiktive, edhe nëse kemi përplasje dhe nëse kemi gjuhë e cila nuk është e përshtatshme, ashtu sikurse edhe kush janë aktivët dhe më aktivët dhe pasivët. Ndërkohë, ndalem pak edhe tek cilësia e diskutimeve të akteve ligjore, ka përqendrim apo trajtim dhe teknikë të çështjeve nga ana e ligjve në gjykimin tuaj? Ky është një tjetër problem. Ne nuk e kemi sintetizuar në raport faktin që si në seanca parlamentare, ashtu edhe në komisione, debati është jashtëzakonisht shumë i shterp. Pra në shumicën e rasteve ka përplasje politike, nuk ka përplasje politikash, po ka përplasje thelbësisht politike. Problemi nga ana tjetër është duke qenë se institucioni është një institucion i cili mbart politikën, pra e ka si funksion edhe debatin politik, e kemi shumë të vështirë që ta sintetizosh faktin që çdo ligj që kalohet në komisione duhet të ketë një hapësirë për çështjet politike dhe duhet të ketë patjetër një hapësirë ezauruese dhe për palët e treta ku të shpjegohet nga ana teknike se çfarë po ndodh me ligjet. Dhe duke qenë se nuk kanë qenë kaq të dhe jo vetëm për kaq, po edhe gjithë procesi i marrjes së ligjit nga ministria apo nga Këshilli i Ministrave, që në momentin që dërgohet në parlament, që në momentin që shpaloset në agendën e parlamentit, duhet të ketë disa rregullore. Dhe ajo që kemi vënë re ne është që nuk janë respektuar të gjitha këto hallka në mënyrën se si duhet respektuara. Dhe fjala që vjen është një progres shumë i mirë që ka bërë parlamenti, është që ka bërë më shumë dëgjese publike për ligjet. Dhe të bësh dëgjese publike për ligjet sigurisht që synon që ligjin ta bëj më të mirë dhe më të koaliduar, le të themi. Problemi që kemi ne është që sot pra përmirësimi është që kemi dëgjese publike. Problemi është që ne nuk e dimë dhe pjesa më e madhe e dëgjese publike bën me vetë qeverinë. Pjesa e dëgjese publike që bën me qytetarët apo me organizatat, problemi tjetër që kanë është bëhet dëgjesa, por ne nuk e dimë se çfarë transpozohet kjo në ligj apo jo. Dhe shumë të rasteve nuk transpozohet në ligj. Pra nuk merret në konsiderat. Nuk merret në konsiderat. Pra, përfshihet qendrimi apo opinioni i palëve të prekura apo po. Dhe pra ku bëhen pikërisht këto dëgjesa? Se zakonisht dëgjesa kanë përqëllim, po, në komisione, kanë përqëllim që përkenet e grupet e interesit. Exact, exact. Si kurse ishte për shumë taksa e rrugës së kombit. Taksa e rrugës së kombit është një shëmbull shumë i mirë që u dëtyrua dhe u rikthye. Dhe arsye pse u rikthye është sepse nuk u debatua mjaftueshëm me të gjitha grupet e interesit. Palet që prekeshin po, biznesin. Mos harrojmë buxhetin. Buxheti është dokumenti themeltar ku bashkohen të gjithë interesat politike, ekonomike, shoqërore të këtij vendi. Ajo që ka ndodhur me buxhetin për 2 vite rresht ka qenë që shpejtësia me cilën nga vajt nga kryeministria në parlament, nga kryeministria në komision dhe pastaj në parlament ka qenë njerëz zakonisht shumë e madhe. Janë bërë shumë debate vitin e fundit, por shumica e debateve në komisionin parlamentar, pra të dëgjesa publike që komisionin parlamentar i bënin me vetë ministrit, kryesisht me Ministrinë e Financave dhe me degët e saj, apo edhe me ministrit të tjera të linjës. Dhe problemi që ndron që parlamenti me qeverinë ka 1001 mënyra për të komunikuar dhe nuk ka nevojë që të gjitha të jenë publike. Ama e rëndësishme është dhe ajo që ne kemi si synim dhe që të monitorojmë dhe që të shikojmë është që parlamenti duhet të ketë një soj detyrë dhe duhet të investohet një soj për të bërë dëgjese publike dhe me palët e interesuara dhe me komunitetet dhe me shoqërinë civile dhe me ekspertë të ndryshëm. Dhe kjo është një nga ato gjërat të cilën ne po mundohemi që ta krijojmë një presion pozitiv le të themi ke parlamenti, ku mos kemi vetëm pamjet që shohim rëndom ku ngrihen dhe përplasin letra dhe stereolapsa të gjithë. Ajo është pjesa politike dhe të vazhdojnë, por ama ku ka ligje si kjo e rrugës kombit apo si buxheti që është edhe më i rëndësishëm, patjetër që duhet të lejojë kohë komisioneve mjaftueshëm dhe jo vetëm komisioneve, po edhe ligji që të vjen vendoset online dhe ti të aksesueshëm nga të gjithë ekspertët apo qytetarët apo komunitetet që kur të vi momenti i ballafaqimit të kenë dhe ato mundësi të ballafaqohen. Një problem tjetër që ne kemi nxjerrë në kuadrin të transparencës është edhe aset kartë që në ato, ose vlerësimi i pasurive të politikanëve. Ajo që kanë ndodhë sot është që ka një përmirësim, pra të shkosh sot në IGPI dhe të qosh një kërkesë zyrtare, gjatë sa janë që e merë. Ajo që kanë e themi dhe mënyra se si duhet bërë është që vetë parlamenti duhet të ketë
një database të tillë në faqen e parlamentit, në të cilën të jenë të aksesueshme në versionin open data të gjitha deklarimet e pasurisë së deputetëve. Dhe kur flasim për deklarimin e pasurisë, flasim për të ardhurat monetare, po flasim edhe për të ardhurat, pra për asetet imobiliare, le të themi, siç janë shtëpiat, makinat e tjera e tjera. Gjithçka. Dhe këto të gjitha duhet të jenë, arsye pse duhet të jenë në versioni open data. Të deklaruara, pasuria. Jo vetëm të deklaruara, por duhet të jenë aksesueshme, duhet të jenë në një format i cili të mund të përpunohet. Ajo çfarë po ndodh ne sot dhe lufta e madhe sot për të kuptuar pra lufta korrupsionit, etika, gjithë të tjera të shkojnë kokë në kokë me transparencën. Pra sa i aftë është një institucion për të qenë transparent në kohë reale, aq më pak mundësi ka që ky institucion të korruptohet. Dhe për këtë arsye, disa nga rekomandimet që ne kemi bërë parlamentit është që e para, të gjitha prokurimet publike duhet të jenë të aksesueshme dhe në faqen e parlamentit, jo vetëm në faqen e APP-s, të gjitha deklarimet e deputetëve duhet të jenë të aksesueshme ke faqja e parlamentit, raportimet apo pjesë verbale të komisioneve duhet të jenë të aksesueshme në një kohë shumë të shkurtër, sepse ajo që po ndodh është që shpesh herë, sidomos gjatë kohës që ishte buxheti, që më kalonte buxheti, ajo që ndodhte ishte nga që kishin shumë komisione njëkohësisht dhe ishte puna shumë intensive, është e vërtet, por përfundonte që pjesë verbale kalonin online një muaj apo edhe dy muaj më vonë. Dhe kjo e bën të vështirë pastaj që ne ta gjejmë në kohë se cilat komisione mund të kenë abuzuar nëse ka pas abuzime, pra nuk e marrim mirëqenë që ka abuzime, po e vetëm mënyrë se si mund të sigurohemi është që ta kemi atë gjë online dhe ta verifikojmë atë që ne kemi parë fizikisht në komision. Dhe këto janë disa nga gjërat që ne shpresojmë që parlamenti të gjej kohën dhe ti përmirësoj. Domethënë, nëse ne jemi sot në kuadër të formalitetit dhe vetë deklarimit dhe gjithë gjërat e tjera që bëjnë qytetar shqiptar apo biznesmen apo qytetar normal, mendoj që të parët që duhet ta bëjnë në mënyrë më transparente të mundshme duhet të jetë parlamenti dhe deputetët shqiptarë. Ndërkohë, si ka ndryshuar pra ndër vite të gjitho element që ju përmendët, ne prekëm më të rëndësishmit, por çfarë ka ndodhur, cila është tendenca? Tendenca, për hir të vërtetës, tendenca është pozitive. Por tendenca varet se me çfarë parashikojmë. Pra, deri para 5-6 vitesh kishte një tendencë ose kishte një prismëri edhe pak më të ulta sepse nuk kishim akoma ose të paktën nuk pretendonim që ishim kaq afër Bashkimit Evropian. Kur ne flasim për indeksin rajonal dhe për 110 indikatorë që kemi caktuar për parlamentin, flasim për 110 indikatorë të cilët janë kriteret që ka Bashkimi Evropian për një institucion, për ta quajtur një institucion i cili funksionon dhe me rregullat të qarta për transparencën, për efektshmërinë, po edhe për integritetin, që është shumë e rëndësishme. Në këtë përqasje trendi është pozitiv. Pra, unë e thash, nëse në 2000 nga 2017 në 2018, Parlamenti Shqiptar ka pas një rritje të performancës nga 60% në 75%. Çka tregon që ka pasur një rritje aksesi për qytetarët, qoftë nga fakti që janë shtuar komisionet të dëgjesa publike me qytetarët, pra si numër si volum janë shtuar, problemi mbetet që ky volum pastaj të transpozohet në ligj. Është përmirësuar nga fakti që buxheti është bërë i aksesueshëm më i shpejt dhe në një format më normal, le të themi, se deri para 2-3 vjet, deri edhe vjet kam përshtypjen, ka qenë gati shpeshherë gjetur edhe në format të skanuar, që është një format i cili ti nuk e përdor dot sepse nuk e përpunon dhe nuk kupton dot se çfarë po ndodh me buxhetin. Kështu që ka pas disa problematike të tilla që janë përmirësuar duke sjellë një rritje të performancës së parlamentit. Ndërkohë, janë pra mjaft të dhëna, megjithatë krahasuar me vendet e rajonit, ju e përmendët pak, megjithatë për ta sjellë konkretisht për sa i përket pra performancës, çfarë ka ndodhur dhe si renditemi në... Po, për shumë, një nga problemet që kemi ne, që e bën specifike rastin e Shqipërisë dhe është e habitshme, është që gjitha vëndet e rajonit, për shumë, kanë ligjin për lobimin. Pra, ne këtu bëjmë lobim, e dim që bëjmë lobim, se ndodhë gjdo dit dhe gjdo vit, nga aktorët ndryshme, nga komunitetet ndryshme, por ne nuk kemi një ligj i cili duhet ta përcakton të këtë gjë. Dhe pse është i rëndësishëm ligji, çfarë është ligji i lobimit, që jep ka shumë pikë dhe jep një rëndësi të veçantë. Pra gjithë vendet e Ballkanit e kanë, ne jemi vetëm në Ballkan që nuk e kemi këtë gjë, dhe është një gjë që duhet bërë në mënyrë imediate. Pse? Sepse ligji i lobimit na lejon neve si qytetar, si media, si gazetar investigativ etj. Na lejon që të shikojmë që
cili grup interesi ka pas interes në cilin ligj, cili ka qenë marrëdhënia dhe cila është marrëdhënia e një grupi interesi, pra një biznes apo një grup biznesmenësh që kanë interes për uljen e një takse apo për rritjen e një takse nëse është taks mbrojtëse nga jashtë. Ne duhet dim se cilët janë këto biznesmen që avokojnë për nisma të tilla, me cilët deputet i bëjnë këtë gjën dhe çfarë marrëdhënies kanë këto pastaj me shtetin. Pra, kanë këto kontrata me shtetin? Oh. A rezulton një ndryshim para apo mbrapa këtij ligji të ri që mund të jetë i çfarëdollojshëm një ndryshim në marrëdhënien e tyre me shtetin? Dhe këto janë të rëndësishme pastaj kur flasim për lidhjen e biznesit me politikën apo me pastrimin parave apo me korrupsionin e kështu. Edhe të tjera si këto gjëra të bukura si këto më radhë. Besoj se është e qartë, nuk di nëse. Dhe ky është një nga problemet, dhe ky është një nga problemet që ne kemi përcjell tek parlamenti, sigurisht bërje një ligji dhe bërje një ligji të mirë nuk është gjëja më e thjeshtë, ama besoj që janë gjitha hapësira që parlamenti jon mos ngeli vetëm në Ballkan që nuk e ka këtë ligj. Mirë, së mbetë gjë tjetër vetë se të falenderoj, nuk di nëse ka ndonjë element tjetër, cilën sepse unë nuk mund të jem në brendësi të gjithë raportit, ishte voluminoz, gjatë gjithë kohës teksa në ran duar ishte e pamundur që të ndaleshim aty ndoshta ku duhet të kush ishte thelbi, kemi punuar bashkë me gazetarët që e kanë ndjekur, por nëse ka diçka, sigurisht që mund. Jo, e vetmja gjë që kanë, mbetur është që ka një nevojë ende për trajnimin e stafit të parlamentit për sa i përket sidomos ligjeve të veçanta. E kuptoj. Siç janë ligji për sinjalizimin dhe për mbrojtjen e sinjalizuesve, që është një ligj i liri. Ndoshta nuk janë prezentuar se është, nga që është një ligj i ri dhe nuk është prezentuar. Shumë praktikisht është në anglisht quhen whistleblowers, çka do të thotë që element brenda administratës së një institucioni marrin momenti që hasin një akt korruptiv nga drejtuesi i tyre, është bërë një ligj në të cilin ato duke avokuar këtë ligjin merren në mbrojtje nga shteti dhe mund të denoncojnë këtë akt korruptive, ka nevojë për një trajnim të administratës për ta kuptuar më mirë këtë ligj. Aldo, faleminderit që ishe me mua. Shumë faleminderit dhe juve për ftesën. Juve punë të mbarë, ndërkohë të nderuar të shikues, ne bashkë do të ndajemi këtu. Unë ju faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim. A është e mundur që qelizat e trupit tonë të bëhen vepra arti?